Rahoveci është kryeqendër e Anadrinës, qyteti verës e Irakis, i rrethuar nga vreshtat. Rakia e Rushit mbetet një nga preferencat e atyre të cilet e konsumojnë alkoolin, por shumë pak prej tyre arrin ta shohin apo ta din se si përpunohet kjo raki. Këtu e bojmë përpunimin e Rushit, do të blurjen e Rushit, që e pregatisim për fermentim. Është lloj Rushit Smederev, që është dedikuar vetëm për raki. Se me këtë lloj të Rushit nuk e bojmë verën. Është Rushi ma i lehtë për me hongër, po ashtu edhe bon edhe rakin shumë të lehtë. Është ma acidik. Është ndër më të mirat që... Po tërtira. Po tërtira acidik. Është i ombër, po e ka aciditetin pak ma të larë se këta tjere. E ka ombërsirën e vetë mirë, po ka aciditetin pak ma të larë. Edhe del raki e shumë ma i lehtë nga ky varietet i Rushit. Kërkon ka vetë pastrimin hiq? Po, vetë do të të e bon pastrimin asi. Vetëm kokët e Rushit përmes pompës, përmes zorës shkon në pajisje tje për fermentim. Është një metod që aplikohet çdo kund në Evropë, edhe pse janë pajisje tjera, po të njëjtën përpunim e bon. Janë matë mlaja, janë metodet tjera, po kjo është metoda që bëhet te Rushi. Ma herët kur nuk e kem pas këto pajise, Rushin e kem shkel me kom. Tët kanë fermentu bash me gërdonjët, me bërsin. E tani, kjo largohet, është pjesa ku i qetë gërdonjën jashtë kretë, se kanë taninet e gjelbërta dhe rakia ka ma tepër i thësi edhe pengon. Ndërsa tani kjo shkon vetëm me kokër të Rushit edhe dhe rakia shumë ma e pastër masi. E nga punimi i rakis, pronari këti bodrumi thasë është gjenerata e gjashtë dhe se a i këte e ka bartur edhe tek djali i ti. Ka kjo biznes në bëjmë se familje, dhe thotë baba ka punu babgjyshi, katërgjyshi, dhe thotë unë jam gjenerata e gjashtë, ashtu që në logo... A e kemi trasheguar në... Po, është edhe djali, tani është për moment në Tiranë, ka shku me marë vizën, se është me një panajirë në Poloni që mbahet për dy javë, dhe thotë mujin tjetër që vjenë. Djali është teknologi, asi teknologjisë ushqimore, dhe thotë asi... E kemi vazhdu edhe me shkencë, jo vetëm me tradit, me mërmendje që edhe djali e vazhdo në kazanat. Procesi rakis kalon në për disa fazat, të cilat për Arbreshim fo i shpjegon nga Zmendaka, prodhues i rakis në Rahovec. Dhe thotë është kazani ku e bëjmë pjekje në rakis. Ky është një kazan dikund 200 litre, ashtu që është nga bakri. Dhe thotë pjese ku e ka Rushin, është nga bakri, si pjesë e poshtme edhe ka pak i neltën nga bakri. Edhe përmes gypit ka shkon avulli, se të kondenzatorit je pjesë që është me uj, edhe aty shëndrohet pre avullit në lëng, poshtë del alkoholi. Dhe të gjdo kund ku ka alkohol është nga bakri. Është arsye se bakri është maj pastër edhe maj rezistushëm ndaj temperaturëve të lartë. Doka tha se temperaturat në këtë kazan arrin deri në 100 shkallë. Pjesën ku kemi zjarin dhe të duhet jenë temperaturët diku 100 shkallë, zjarë ku ka 100 shkallë që me mëri procesin e vlimit. E ma herët ajo fillon diku 80-90 shkallë. Sa zgjat kjo dhe risat pjeket? Po kjo zgjat diku 2 orë, se të thash edhe kjo varet nga kushtet klimatike ku e bon pjekin. Se nëse është lëngu i ftoft, procesi zgjatet pak ma nga dalë. Nëse është lëngu ma i nxehtë, nëse është temperatura 20-22, për shembull, temperatura konstante, atëherë është shumë më nga dalë. Po të jetë temperatura 5-6, duhet kohë derisa të fillon procesi i vlimit të kazani. Thashë, për mes këti gypit, avulli të ujë atje, që është kondenzatori, e shëndron në lëngë. Ujë duhet jetë vazhdimisht i ftoftë. Po të jetë ujë nxehtë, avulli del për jashtë, hupit, nuk ka alkohol. Ndryshe me qka janë mësuar ta bën punimin e rakis, Doka tha se kjo metod është e modernizuar dhe ka kaluar në një form të ngjashme, por më të avancuar. Kjo metod e lehtëson mjaftë procesin e përpunimit, është arsye se është një kazan diku 1000 litrësh,
ashtu që mbushet edhe duhet kohë derisa të bën pikën e vlimit. Do të thotë janë temperaturat tashti në lëngë është diku 23 shkallë, derisa të vjen 91-92 shkallë atëherë ka pikën e vlimit. Nuk duhet pak kohë. I mirë po është një kazan që e ka një proces diku 8 orë gjysmë e kryen një cikël të përpunimit të rakis, është me kolona, në tre kolona, ashtu që del rakia shumë më e pastër. Njëjtë edhe ajo është si ajo metodë, do thotë përmes zgjupit nelt, del me avull deri te kazani ftofës. Kazani ftofës tu rrjell alkooli poshtë edhe ujë nxehtë e kemi sistemin që të rrek ujin mbas nevojës vet e të rrek me senzore është. Ashtu që kur të nxehtë ujë në 45 shkallë pjesën e sipërme, e liron vet ujin në tankun para përgatitjes. Edhe këto e mbushim me verë, ashtu që të vijë temperatura në këtë tank diku 60 ose 65 shkallë, është arsye se për 2 orë e shpejtojmë procesin e përpunimit ose të pjekjes. Edhe më pak shkon në rrym, edhe fuqi punëtore edhe më shpejt shkon. Është një metodë që tani ka fillu këtu në Rohovec që një 2 vitet e fundit. Ma merë mendje që është një metodë shumë ma e mirë, ma praktike, se e mbush kazanin, ashtu që për 8 orë nuk i qka të mirësh me këto, mund punojsh punë tjera. Pa dyshim që cilësia në këtë formë dalon, shpjegoj ai. Dalon cilësia rakis të ky kazan, cilësia rakis në shumë ma e mirë, se është me kolona, do të të pjesën e përparë me ku shkon alkoli, është me kolona, ashtu që në kolona 3, 1, 2, 3, dhe rrisa shkon alkoli në kolonën e 3, pastrohet komplet, ashtu që del rakia ma e pishme, ma e pastër. Edhe pse kemi filtre që e filtrojmë që janë filtre steril, mirë po metoda është shumë ma praktike, shumë ma mirë. Rakia më e vjetër që e posedon Bodrumi Doka është 6 vjeqare. Po e kemi dikun 4-5, e kemi edhe një lojt, sasi në matë voglë që është dikun 6 vjetë, din, ashtu që nuk kemi arrit ma te për me rujt. E thashti, e kemi mri që në qëtë si fazë me pas një raki standard, për shambull që blersit e din që kjo raki është 6 vjeqare dhe dyherë është e zime, është rujtja në fuqi drurin në barikë. Pra ju e runi rakin 6 vite dhe pas 6 viteve e vendosni në treg. Në shishin në treg. To e në rakijet pak që janë matë shtrejta, matë mira, din se vetë metoda dhe procesi që punojmë është pak ma e mirë. Problem kryesor në këtë sektor mbetën përpunuesit e rakis në përqytete, ku si pas Dakës janë anti-reklame punës shumë vjeqare të përpunimit të rakis në Rahovec. Mirë po është problemi ma i malë këtu të në Kosovë që janë shumë përpunus të rakis në për qytetet tjera që nuk pagunjë fare tatim edhe kanë anti-reklam ndaj Rahovecit se rakia bëhet me hapa, rakia bëhet me të sende, si ndërsa është rasti fundit që janë gjetë alkoholet në për qytetet tjera me 15.000 litra një produs që është alkohol etilik atërë dalin dikun 30 diçka mil litra raki prej asaj që është edhe dëshme nga konsumatori, mirë po tonë në sulmojnë Rahovecin, se Rahoveci po bëjë ka rakit keqe, e gjithë Kosova e konsumon rakin e Rahoveci që është e njoftun, edhe në tregë ma te përshitet rushi Rahoveci, se thonë që rushi Rahoveci, apo kuptonë. Dashuria për rakin dhe të gjithë ata që duan i bën bashk në Rahovec, në vendin ku rakia ka rënjët dhe mbetet padyshim pik takimi i të gjithë rakidashzve.